السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود النار ذات الوقود إذ هم عليها قود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. Përkthimi i këtyre ajeteve është për qiellin më yesi për ditën e premtuar, për dëshmitarin dhe për të dëshmuarin, do të shkatrohen njerëzit e hendekut, do me thënë të ati zjari, pra njerëzit ati zjari që ka shumë lëndë djekse, kur ata rinë ullur rreth tij, duke dëshmuar atë që do t'u bëjnë besimtarve. Ata i munduan besimtarët, vetëm pse këta i besuan Allahut të plotfuqishëm, të plotfuqishmit, të lavdishmit, të cilit i përket sundimi i qiejve dhe i tokës dhe që është dëshmitar i çdo gjëje. Padyshim, ata që i përndjekin besimtarët dhe besimtaret dhe nuk pendohen, për ta është dënimi i xhehenemit dhe për ta është dënimi me djegje. Padyshim, ata që besuan dhe bën vepra të mira, për ta janë kopshte në për të cilët rrjedhin lumenj. Kjo është fitoria madhështore.
जिनके दामन में नहरें बहती Këto janë ajete बहुत बड़ी कामयाबी है। para të surës El Buruj, pra të surës 85, ये आयात në të cilën në të cilat बुरूज की आयात हैं përmendet për जिनमें mbrojtjen e mësimit të vërtet të Islamit në çdo kohë. Përmendet për ardhjen e Mesiut të premtuar gjatë rilindjes islame. Përmendet इस्लाम për की persekutimet nga नशा के लिए kundërshtarët मसीह मौत के आने का भी जिक्र है, ndaj Mesiut të premtuar dhe ndaj antarëve të xhamatit të tij. यानी मसीह मौत के U është tërhequr vëmendja antarëve të xhamatit të tij që të përgatiten për të duruar mizoritë e kundërshtarëve. कुर्बानियों के लिए तैयार भी किया गया है, U është thënë që ju do të përballeni यानी me kundërshtime që vazhdojnë për një kohë të gjatë, ऐसी मुखालफतों को सामना करना पड़ेगा, por ऐसी gjithashtu u është thënë që Zoti nuk do të qëndrojë i heshtur लंबा अरसा duke i parë këto gjëra. Do të vi, madje do të vi një kohë ताला kur mizorët कुछ देख do ta shohin खामोश ndëshkimin e xhehenemit, के एक दिन आएगा जब ये लोग ata që tentojnë t'u avën zjarrin e persekutimit antarëve të xhamatit जहन्नम का अजाब देख do të flaken në një zjarr shumë herë më të madh. अहमदियों को जलाना चाहते थे, Ndërsa ahmedianët, pra besimtarët dhe besimtaret, i presin xhenetet dhe suksesin. जबकि अहमदियों के लिए मोमिनीन के लिए Në këtë sure ka lajm të gëzueshëm për xhamatin në përgjithësi, që ai do të ketë fitore edhe në këtë botë. ऐसी जमात Po ashtu, दुनिया में भी çdo besimtari गलबे की i jepet një lajm i gëzueshëm और हर मोमिन për xhenetin dhe për fitoren, për suksesin e jetës së tij. कामयाब जिंदगी की खुशखबरी। Kjo është pak a shumë përmbledhje बस ये है e खुलासा këtyre ajeteve. इन आयात का आयात Kur thellohemi edhe जब हम इन आयात पर shohim गौर करें hollësisht और kuptimet e këtyre ajeteve, edhe shohim hollësisht rrethanat e xhamatit, जमात के हालात पर भी गौर करें, atëherë në njërën anë forcohemi në besimin ndaj Kuranit, ndaj profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, në besimin ndaj Zotit të Madhërisëm se si këto paralajmërime janë përmendur, ishin përmendur para 1500 में इजाफा होता है। vjetësh dhe që po plotësohen sot. पेशगोई के तौर पर Po ashtu 1500 साल पहले na jep shpresë. बयान फरमाता है, एक नक्शा खींचता है, Po ashtu këto ajete na japin shpresë që Islami në çdo kohë do të jetë i gjallëruar, इस्लाम के qoftë edhe në një pjesë të vogël të botës. हरा भरा रहने Dhe kjo gjë u realizua. महसूस Ardhjen e një और लोगों të premtuari, i cili do ta plotësojë qëllimin e ardhjes së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam në arenën ndërkombëtare. और फिर इस तरह होता भी चला जाता है। Reformatorët e mëhershëm edhe gjithashtu vinin, por ata ऐसे मौत के आने bënin punët e tyre në një pjesë të caktuar të botës. वसल्लम के Pra, bëhet fjalë për reformatorët e fesë islame. को Por, Mesiu i premtuar do të vinte në një kohë kur और महदूद लोगों में ai जैसा कि पहले होता रहा, पहले मुझे do ta themelonte xhamatin e tij në çdo cep të botës, në çdo vend të botës, dhe do të përcillte mesazhin e Islamit, mesazhin e Zotit, mesazhin e Kuranit. Edhe praktikisht do ta realizonte porosin e Allahut që është ndaj Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, ku thot: जमात कायम कर O Muhammed, thuaj: अल्लाह ताला Ja ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a. O njerëz, un jam i dërguar për të gjithë ju. या अय्युहन नासु Pra, pikrisht kjo porosi do të realizohet praktikisht në kohën e Mesiut të premtuar. जमात को दिया, Edhe sot ne e shohim këtë. मुसीबत Kështu që jemi të fatlum që duke u bërë pjesë të këtij dëshmitari, pra të Mesiut të premtuar, i cili को भी dëshmon më së miri të dëshmuarin, pra Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, duke u bërë pjesë të këtij xhamati,
Ne jemi duke përfituar nga përmbushja e këtij paralajmërimi në jetën tona. जो उस अजीम मशहूर की Edhe me të vërtet, ky është bekimi dhe mëshira e Zotit për ne, ndaj nesh. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मकसद और मिशन को आगे बढ़ाने के लिए आए, जो आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सदाकत दुनिया पर रोशन Ne jemi fatlum sepse jemi pjesë të atij, pjesë të xhamatit të atij dëshmitari, i cili ka ardhur për të përhapur mësimet e Islamit në mbar botën, की सच्चाई और इसके सबसे I- आला और अरफा होने i cili do ta tregojë fytyrën e bukur të Islamit në të gjithë botën, जिसने इस्लाम में दर कराने वाली शामिल हो जाने i cili do ta paraqesë वाली तमाम personalitetin e lartë të të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, इस्लाम की खूबसूरत तालीम को दुनिया के सामने ashtu siç është ai në gjithë botën. आ हजरत Para ardhjes së Mesiut premtuar, बुलंद shumica e dietarëve e ndjenin, edhe shumica e njerëzve musliman ndjenin për ardhjen e një dëshmitari të tillë. पहले Siç thot Hali pra një poet i famshëm, një dietar i famshëm musliman, लोग जिनके दिल में thoshte raha din baqi na islam baqi, fakt reh gja bas islam ka nam baqi. Nuk mbeti as feja इसलिए e as islami. रहा दीन Islamit i ka mbetur vetëm emri. एक Pra, इस्लाम का këto ishin vargjet e tij. ये सदा सिर्फ Pra, kështu ishin zërat e asaj kohe që njerëzit ngrenin edhe tregonin që बाद में बुलंद हो रही थी। është koha ku nevojitet आप më shumë se kur रसूलुल्लाह का për një dëshmitar të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, i cili do të përhapte fen e tij ashtu siç është ajo. और फिर ये उस वक्त और उस Çdo shpirt që ka natyrë të pastër जबकि हज़रत मसीह pohonte që duhet të vinte dikush për ta përmirësuar gjendjen e miryshme të muslimanëve. किसी मुस्लिम Madje सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम edhe sot किसी सच्चे आशिक को pohon një gjë të tillë. या करना चाहती है Në fjalimin e gjelsës की आवाज है pra të gjelsës së lanës së këtij viti और e kam sqaruar gjëre gjatë këtë çështje, e kam lexuar edhe citate इस साल गुज़श्ता të तकरीर में मैंने muslimanëve të ndryshëm të cilët pohonin, इसके हवाले पढ़ दिए थे ngrinin zërin e tyre për nevojën e kohës. Prandaj nuk po hy në hollësi. बड़ी अच्छी तरह ये जानता है Pra, çdo ahmedian e kupton që Mesiu premtuar Islam ka ardhur për rilindjen e fesë islame. Tani edhe të tjerët dëshmojnë edhe pohojnë që xhamati musliman Ahmedia është i vetmi xhamat që i shërben më së miri fesë islame. इस बात को तस्लीम करते हैं Në fjalimin e kaluar कि जमात अहमदिया ही kisha की खिदमत përmendur që edhe në një mbledhje të avokatëve këtë gjë ata kishin shprehur. उन्होंने यही कहा कि अगर ये वकीलों की तरफ से अगर कोई कोशिश हो सकती है Më thanë se edhe këtë përpjekje, pra një përpjekje të bashkuar nga ana e avokatëve mund të bëjnë vetëm ahmedianët, vetëm xhamati musliman Ahmedia. Në çfarë do drejtimi mund të shikoni? Çdo përpjekje që xhamati bën, edhe të tjerët pohojnë që ky xhamat nga që ka një sistem, ndaj ka mundësi të bëjë këto gjëra. देखा जाए Nëse shohin drejtësisht, u bëhet qartë gjithë njerëzve që sot vetëm Mesiu premtuar është ai që dëshmon për vërtetësinë e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe shembullin e tij nuk e gjeni dot. Pastaj xhamati i tij कहीं और नहीं i cili i ndjek mësimet e Mesiut të premtuar, i cili bën reagim të duhur për të ndaluar çdo dorë tashakeqe dhe çdo gjuhë në perke kundër Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. और Çfarë po bëjnë muslimanët e tjerë? Reagimi i tyre është i tillë që u jep më shumë mundësi kundërshtarëve të Islamit që ta përbuzin akoma më shumë Islamin dhe të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam. इस्लाम दुश्मन ताकतों को Të flasin, जीत मौका दे të nxjerrin fjalë fyese
akoma më keq ndaj të dërguarit e Allahut sallallahu alaihi wasallam. जुबानें खोलें Kur shohim që kur ata shohin që të ashtu quajturit dietar të tyre lëshojnë fetve, të cilat janë vetëm të vrasjeve ose reagimin e tyre që është vetëm djegja e pasurive të veta, pasurive të tyre ose vrasja e njerëzve të tyre. Pra këto gjëra kur i shikojnë, kur njerëzit e drejt shohin reagimin, pastaj kur njerëzit e drejt shohin reagimin e ahmedianëve, atëherë ata arrin të bëjnë dallimin midis këtyre dy reagimeve. Disa prej tyre edhe pendohen dhe pastaj i ndalojnë edhe të tjerët që të flasin kundër profetit sallallahu alaihi wasallam. असल इस्लाम की तस्वीर को अहमदी के मुंह से सुनते हैं तो बात Ditët e fundit në një vend zhvillohej një konferencë nga ana e xhamatit. बोलने वाले या इस्तेज़ा Në të ishte ftuar një grua e krishtere, में एक रिपोर्ट e cila kur e mori fjalën foli në lavdërim të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. के फंक्शन था और एक Ai që më shkruan këtë raport më tha që unë u porlota nga gëzimi तारीफ में बोला se si Zoti ka ngritur njerëz të tillë edhe në mesin e tyre, të cilët përcjellin mesazhin e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam në shoqërinë e tyre. किस तरह इन लोगों में भी ऐसे लोग Por sigurisht nuk mund të jenë një lloj njerëzit në çdo vend. Ka edhe të mirë, ka edhe të këqij. Por detyra e ahmediani është që ne हर जगह एक जैसे लोग नहीं होते që ai të spikas të ndriçojë sa më shumë në botë jetën e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. उजागर करके Të paraqes para botës mësimin e bukur të Islamit. Ti tregoj botës सल्लल्लाहु që tani e tutje shpëtimtari i botës është vetëm ky profet. रसूल तालीम दुनिया के सामने पेश की Ti tregoj botës që tani vetëm mësimi i Islamit është më i përsosuri dhe më i kompletuari, sepse यही नबी vetëm ky do të mund të na çojë drejt Zotit të lartësuar. कामिल और मुकम्मल तालीम Prandaj, nëse doni shpëtimin, atëherë lidhuni me këtë të dërguar të Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe me këtë mësim të Zotit. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam edhe njerëz të egër dhe të pa civilizuar i kishte shndruar, आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम pra ने तो edhe njerëzit e egër dhe të pa civilizuar i kishte shndruar në lajmtar जहलों të paqes, duke i lidhur ata me Zotin e gjallë. इंसान बनाकर Në zemrat e njerëzve ai kishte ndezur flakën e dashurisë ndaj krijesave të Zotit. Pra Islami ka treguar këto mrekulli. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ka manifestuar këto mrekulli. Dhe pikërisht për këtë, इस्लाम ने तो për të treguar edhe një herë këto mrekulli, Zoti ka dërguar shërbëtorin e vërtet të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, यही मौजूद të cilin në këtë ajet ai e quajti shahid, si dëshmitar. नए सिरे से दुनिया को बताने के लिए आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलाम सादिक को अल्लाह ताला ने भेजा Sidoqoftë, rikthehem sërish temës që pas deklaratës së këtij dëshmitari, इन आयात में cili ka qenë reagimi i muslimanëve बहरहाल अब मैं वापस इस बात की तरफ आता para se të vinte ai, हूं ये जो शाहिद अल्लाह ताला ने भेजा edhe pse इसके दावे के बाद të gjithë e ndjenin nevojën e ardhjes së tij, pra të ardhjes së një dëshmitari, të ardhjes së një të premtuari. वजूद इसके Të gjithë qanin hallin कि इस e gjendjes së mjerueshme të muslimanëve të Islamit. Madje edhe sot qanin hallin. Por के महसूस जरूरत महसूस kur Zoti और इसका इजहार e dërgoi dëshmitarin, ata u bashkuan. Edhe ata, pra, të cilët e prisnin, u bashkuan me kundërshtarët për ta kundërshtuar atë. उसको किस तरह Kjo duhet të ndodhte. उन्होंने उसका दावे का Dhe edhe këto ajete tregojnë pikërisht këtë që ky do të jetë dy fytyrësi, ky do të jetë reagimi. Zoti जाहिर होता है कि इस किस्म i lartësuar इन लोगों की तरफ से हो ka dërguar dëshmitarin për ta यही अल्लाह ताला ने इन आयात treguar में कहा नक्शा खींचा bukurinë e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, për të treguar vërtetësinë e mësimeve të tij. हाँ अतः हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सदाकत Edhe ai, दिलों में edhe xhamati i tij बिठाने के लिए do të përballeshin करीम
कि हुस्न me tortura të tmerrshme. दुनिया को बताने के लिए मसीह मौत को भेजेगा। Kjo është ajo që është përmendur saktësisht në këto ajete. Pra edhe ata njerëz të cilët thoshin që Islamit i ka mbetur vetëm emri, edhe ata do të bashkoheshin me kundërshtarët për ta vënë në zjarr xhamatin e dëshmitarit. Kjo sigurisht është një dyfytyrësia e tyre. जो कह रहे थे कि इस्लाम का नाम बाकी रह गया, दीन बाकी रह गया। Pra bashkarisht do të bëhen një përpjekje për ta ये इंसान për t'i vënë zjarr xhamatit të Mesihut të premtuar alayhis salam. Dhe सब लोग कोशिशें जो होंगी edhe pse edhe sot e kësaj dite ata vazhdojnë të qajnë अक्सरियत për gjendjen e mjerueshme të muslimanëve. जो आग में डालना चाहेंगे इन लोगों को। Zoti thot që kundërshtimi nga ana e tyre कि एक तरफ तो मुसलमानों की हालत पर रोना है, është i mallkuar. रोया जा रहा है। Edhe pikrisht për shkak të këtij kundërshtimi ata do të shkatërrohen. अल्लाह ताला के भेजे हुए की Por मुखालफत की भी इंतहा है। thot besimtarët nuk duhet të gëzohen vetëm nga kjo. Thot कि ये tha Zoti në këto ajete që besimtarët patjetër duhet të japin sakrifica. आगे भड़का रहे हैं लोग, Dhe jo një herë, madje vazhdimisht, इन पर zjarri i kundërshtimit ये हलाक होने वाले। do të ndizet vazhdimisht. Edhe vazhdimisht besimtarët do të japin sakrifica. खुश न हो जाए। Dhe मोमिन को बारहा Ahmediati कुर्बानियां देनी पड़ेंगी dhe Islami i vërtet और ये कुर्बानियां भी do të përparojë कोई आर्जी नहीं pikrisht fal këtyre sakrificave बल्कि वक्त dhe fal këtij kundërshtimi ये मुखाल nga ana e persekutuesve. Mesiu premtuar alayhis salam në shkrimet dhe në fjalimet e tij vazhdimisht na ka tërhequr vëmendjen për këtë. यानी हकीकी इस्लाम की तरक्की Prandaj इसी सख्ती और कुर्बानी के नतीजे kundërshtimi i ahmedianëve, dëmtimi i jetëve të tyre, i pasurive të tyre अपने मुख्तलिफ तसनीफात में भी और इरशादात में भी। dhe në shumë vende edhe dëmtimi i fëmijëve të tyre. Për shembull në disa vende në shkollë fëmijët e vegjël ahmedian उनका जानी nuk po u jepet e drejta e mësimit. और पाकिस्तान में तो बहुत ज्यादा हद से ज्यादा बढ़ता जा Pra रहा të gjitha këto है। अहमदी बच्चों पर स्कूलों और बाजारों Zoti में ka treguar आवाज़े ka herë उनसे अजीजनाक सलूक në Kuranin famlar që do të ndodhin këto gjëra. की तरफ से भी Ka thënë që do të ndizeshin zjarre të ndryshme kundër këtij xhamati. हमारे लायक तलबा को यूनिवर्सिटियों में तंग किया जा रहा है, इनको निकाला जा रहा है। ये सब बातें Pra kjo ndodhi edhe vitet e kaluara, ये तो होंगी edhe në मुख्तलिफ किस्म की në एज की आगे जलाई जाएंगी जिनमें përleshjet, në grindjet e vitit 73 बताई गई अहमदियों kur janë bërë përpjekje për të djegur shtëpitë e ahmedianëve, për të djegur ahmedianët për së gjalli. रात में 73 में भी उससे बात भी Pra këto gjëra Zoti ka treguar Muhamedit sallallahu alaihi wasallam ka herë जिंदा जला दिया जाए और बार पुलिस भी और दूसरे Që- लोग तमाशा भी देखते रहे, लेकिन dëshmitari që do të vinte ये भी इसमें शामिल नहीं। edhe me të, edhe me xhamatin e tij do të bëheshin वसल्लम को këto mizori. अल्लाह ताला ने पहले Kjo pastaj vërtetohet edhe nga hadithet e të i lartësuar आएगा do t'i bëj pyetje profetit se pse pra kur profeti do të habitet pse janë devijuar muslimanët, edhe profeti sallallahu alaihi wasallam do t'i përgjigjej Zotit ashtu siç ishte përgjigjur Isai, që un kam qenë dëshmitar i gjendjes së muslimanëve derisa isha në mesin e tyre. Pasi u ndava nga ata, nuk di se si ata u devijuan. तो अल्लाह ताला Pikërisht për ta ndrequr këtë çrregullim, Zoti sipas premtimit të tij ka dërguar Mesihun e premtuar कि जब तक मैं dhe ishte parashikuar që edhe ai do të kundërshtohe, उनका निगरान था, edhe बाद में ये बिगड़ गए। do të ndize ताला बेहतर जान flaka e kundërshtimit kundër tij. Edhe po bëhet. Edhe vetë Mesiu premtuar Islam na ka para përgatitur për këto gjëra. बिगाड़ Në disa vende के लिए ai ka thënë qartazi वादे के मुताबिक
fuqishëm që nuk është e lehtë mbi jetesa e ahmedianëve përballë kundërshtimeve. आगे भड़काएंगे और भड़का रहे हैं। Në një vend ai thot, बहरहाल të gjithë ata që do të durojnë deri në fund, इसके लिए edhe pse do të përballen me vështirësi tronditëse, ngjarje të stuhishme, dhe popuj do t'i përqeshin e shpotitin, madje जोर से इस तरफ edhe bota do të sillet shumë e natosur me ta. Përfundimisht do të fitojnë dhe atyre do t'u hapen dyert e bekimeve. एक जगह फरमाते हैं Zoti mu drejtua mua dhe më tha që unë ta njoftoj xhamatin tim, se ata që besuan në atë mënyrë, sa që në besimin e tyre nuk ka asnjë përzierje të kësaj bote, dhe që nuk janë ndotur nga hipokrizia dhe frika, madje besimi të tyre të mos i mungoje asnjë nivel bindjeje. Të tillët janë të pëlqyerit e Zotit, dhe ai thot se vetëm të tillët janë ata, hapi i të cilëve është hapi i vërtet. जो उसके साथ दुनिया की मलौनी नहीं Pastaj në librin e tij, Fitoria e Islamit, ai thot, e vërteta do të fitojë dhe Islamit edhe një herë do t'i vijë ajo ditë pranverore dhe ndritshme që kishte ardhur edhe në kohët e kaluara. Dhe ai diell edhe një herë do të ngrihet me gjithë shkëlqimin e tij, ashtu siç ishte ngritur në kohët e kaluara. Por kjo nuk do të ndodhë që tani. Qielli patjetër që do të vazhdojë ta pengojë ngritjen e tij, derisa जो पहले वक्तों में आ चुका deri tona të mos bëhen gjak nga mundimet dhe vetëfilimet, dhe ne të mos humbasim e gjithë rehatin ton për shfaqjen e tij. रोके रहे Hazuri sqaron, nuk do të thotë që kjo punë është vetëm e atyre ahmedianëve që po persekutohen. Ata që nuk po persekutohen, mundimet dhe vetëfilimet e tyre është që ata t'i japin një trajt dhe ngjyrë të veçantë lutjeve dhe adhurimeve të tyre, në namazet e tyre dhe në tahajjudet e tyre. Mesiu premtuar selam vijon, उनके भी ne derisa के लिए है ne të mos humbasim të gjithë rehatin ton për shfaqjen e tij dhe të mos pranojmë të gjitha qënderimet për nderin e Islamit. Ringjallja e Islamit në kërkon një shpërblesë. Çfarë është ajo? सारे आराम Është vdekja jonë në këtë rrugë. Pikrisht në këtë vdekje bazohen jeta e Islamit, jeta e muslimanëve dhe manifestimi i Zotit të gjallë. माया इस्लाम का जिंदा होना हमसे एक Pra, padyshim që fitoria përfundimtare është e jona dhe fitoria e Islamit është e lidhur me Mesiun e premtuar dhe me xhamatin e tij. Por për këtë ne duhet të mundohemi. Në këtë sure, Zoti na ka tërhequr vëmendjen që për mbrojtjen e besimit bëhuni gati për t'u djegur në zjarr. Pra Zoti ka paraqitur një skic. Në Pakistan, për shembull, është ndezur në mënyrë të herpashershme zjarri i kundërshtimit ndaj ahmedianëve. Madje edhe sot ky zjarr është i flakruar. कोशिश करनी Sidomos 2 vitet e fundit, इस सूरत में ai merr, हमें pra kjo flak mori shumë vrull. Shembullin e asaj nuk e shohim në të kaluarën. एक मुखालफत का नतीजा Sakrificat e jetës 2 vitet e fundit nuk kishte dhënë më përpara. जो मुखालफत की Këto sakrifica nuk janë për të shkuar kot, por janë për të sjellë fitore. जा रही है बरकती Allahu i Madhërisëm vetë na dha shpresë për këto fitore. लेकिन जो गुज़श्ता 2 साल Edhe historia dëshmon që fitoret gjithnjë janë arritur përmes sakrificave. मिसाल नहीं मिलती जितनी जानी Hazrat Mesiu premtuar alayhis salam thotë, जमात ने गुज़श्ता 2 mendoni पाकिस्तान में për kohën e ashabëve të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. बस ये कुर्बानियां Për hir të fesë, çfarë vështirësish kanë hequr ata dhe në çfarë mundimesh janë futur ata. Nuk pushonin as ditën e as natën. फतूहात की Pranuan çdo vështirësi në rrugën e Zotit. Madje sakrifikuan edhe jetën. के फतूहात Pra, këto fjalë të Mesiut premtuar alayhis salam हज़रत मसीह मौला अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि सहाबा janë रज़ियल्लाहु अन्हुम edhe sot të gjalla për xhamatin e tij, për edhe antarët e xhamatit किन दुखों में मुब्तला të tij me shumë gëzim paraqesin sakrificën e jetës së tyre. को कबूल किया 2 vitet e fundit xhamati ka dhënë shumë sakrifica. बस हज़रत मसीह मौला Dikush më ka shkruar ये अल्फाज ditët e fundit और आपकी जमात से unë की तो को kisha marrë në telefon njerëzve të një dëshmori që kishte rënë në Pakistan, और खुश हो ë, जमात के नजराने पे nëna ose ishte nëna ose motra e tij, e dëshmorit. जानी कुर्बानी Ajo thoshte se jemi gëzuar që edhe shtëpia jon tashmë
është e titulluar me një dëshmor. Pra, ky shpirt i sakrificës shohim, këtë shpirt të sakrificës e shohim tek çdo ahmedian atje. Dhe ahmedianët kujtojnë shumë mirë që këtu qëndron deri i tyre. Dhe ne u themi kundërshtarëve të xhamatit që o kundërshtar, ju ashtu siç nuk arritët të lëkunit besimin e ahmedianëve në Lahore me torturat dhe me masakrën që bët, nuk mund të lëkunit as besimin e ahmedianëve të Kerachit. Sot, alhamdulillah, ahmedianët e kuptojnë shumë mirë realitetin e sakrificës. Edhe inshallah këtë ata do të vazhdojnë të tregojnë. Ata e kuptojnë shumë mirë që për ringjalljen e fesë islame duhet të flijohen. Siç ju tregova shembullin e rastit të Kerachit. Vetëm në brenda javës së kaluar ose brenda disa ditësh të kaluara në Kerachi kanë rënë 3 dëshmor. Dhe siç ju tregova që besimi i të afërmëve të tyre nuk lëkundet, nuk u lëkund nga këto ngjarje, edhe pse kundërshtari, armiku po përpiqet në maksimum, edhe ashtu siç thot Kurani, që duke ndjezur zjarrin e kundërshtimit e vëzhgon zjarrin të mos shuhet. E ndjek situatën deri në fund, që ahmedianët disi të lëkunden, të tregohen të paqëndrueshëm. Një shembull të vëzhgimit të tyre do t'ju jap ditët e kaluara, pra kur një dëshmor disa njerëz, disa ahmedian kur u lënduan dhe u quan në spital, atëherë hoxhallarët dhe kundërshtarët e xhamatit ishin u gjenden edhe atje, edhe u bënin presion mjekëve që të mos i kuronin ahmedianët. Pra, ky është vëzhgimi i tyre ndaj këtij zjarri të flakruar nga ata për ta kundërshtuar xhamatin. Kjo është gjendja e rëndë e këtyre mizorëve. Por për ne më e rëndë është që gjithë këtë mizori ata po bëjnë në emër të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, në emër të atij profeti i cili kishte ardhur për mëshirë. Dhe sepse në këtë mënyrë ata jo vetëm që bashkë me ta sjellin edhe musliman të paditur në kundërshtim të xhamatit, por vetë duke ditur vërtetësinë e Mesihut premtuar alayhis salam, vërtetësinë e mësimeve të xhamatit, e kundërshtojnë Islamin e vërtet në emër të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Për këtë arsye, Kurani famlart në këto ajete thotë që ata do të flakërohen edhe në këtë botë, edhe në botën tjetër. Pra, nëse ata nuk do të pendohen, sepse në këto ajete ka një hapësirë edhe për pendes, nëse pendohen do të shpëtojnë nga ndëshkimi. Pra, nëse nuk pendohen, atëherë falahum adhabu jahannama wa lahum adhabul hariq. Ata do të kenë edhe xhehenemin e kësaj bote, edhe xhehenemin e botës tjetër, edhe zjarrin e botës tjetër. Këtë ka thënë Zoti. Besimtarët duhet të gëzohen, sepse për ta sepse ata i presin kopshtet e xhenetit. Këta njerëz, pra kundërshtarët, kujtojnë
और मरने duke ndezur flakën kundër nesh, kujtojnë ये अल्लाह ताला se kanë arritur në një fitore. Por fitoria e vërtet është e ahmedianëve, कि उनके लिए e muslimanëve të vërtet, सायादार बाग है, sepse ata i presin kopshtet e higjera në për të cilët rrjedhin lumenj. मुखालफीन हमारे खिलाफ आगे भड़का रहे हैं, Sakrificat लेकिन अल्लाह ताला e ahmedianëve इन मोमनों के लिए janë paralajmëruar ठंडी छांव और ठंडे पानी ka herë që prej 1500 vitesh. हमेशा की रहने वाली Pra, आग kjo nuk është diçka e vogël. बस अहमदी इस मुखालफत से Prandaj, persekutimet që sot po bohen qoftë në Pakistan, qofshin ato që po bohen në Indonezi, apo अहमदियों në ndonjë vend arabe, apo në ndonjë fshat të largët të Indisë. 1500 साल पहले ही कबूलियत का दर्जा पा गए जब कुरान करीम नाज़िल हुआ। बस ये कोई मामूली एजाज Të gjitha këto sakrificat do të lullëzojnë, हर अहमदी sepse चाहे वो पाकिस्तान में हो kundërshtarët i lëndojnë ahmedianët duke i thënë që ju nuk besoni në profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam, nauzubillah. मुल्क में हो, I fyen Mesiun e premtuar alayhis salam की तरफ से भड़काई गई अजीतों की me fjalë shumë të rënda dhe vazhdimisht i lëndojnë zemrat e ahmedianëve në këtë mënyrë. ये कहकर अजियत दी जा Por ahmedianët duhet të dinë që në këtë mënyrë xheneti नाउजुबिल्लाह po u sigurohet vazhdimisht. तस्लीम नहीं करते, तुम खत्म नबूवत के मुनकिर हो। Vetëm 2 ditët e fundit, हाँ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आशिक सादिक vetëm para 2 ditësh, kundërshtarët e xhamatit botuan një broshur, një flet palosje të një flet palosje shpifse उन्हें me fotografinë e Mesiut premtuar alayhis salam दोबारा सुना dhe gjatë një proteste kur dilte turma 2 दिन पहले i ato fletushka i hodhen në rrugë në mënyrë që njerëzit të shkelnin fotografinë e Mesiut premtuar alayhis salam. Në këtë mënyrë और फिर ata kujtojnë që fituan kundër Mesiut premtuar alayhis salam. Pra kjo është mënyra e tyre e hakmarrjes. जो इन तस्वीरों Por pikërisht ky qëndërim do t'u sigurojë ndëshkimin e xhehenemit. में जोम में ये नाउजुबिल्लाह Siç u tregova तस्वीर को që në qytetin Karachi vetëm në ditët e fundit kanë rënë 3 dëshmor. तक का Këto ditë kundërshtarët e kanë vëmendjen tek ahmedianët e qytetit Karachi. उनके जोम में तो लेकिन यही Pas faljes së xumas इनके लिए do t'i udhëheq gjenazet e këtyre dëshmorëve. Allahu u ngrit nivelet कि कराची dhe çdo pikë të gjakut të dëshmorëve आजकल e bëf मुखालफिन të अहमदी sjell कराची की तरफ रुख miliona ahmedian të rinj इस वक्त ए मैं बफ शुहदा के जनाजे भी पढ़ाऊंगा si mjet përparimi të xhamatit ahmedian. इन शुहदा के Padyshim që sakrificat janë të domosdoshme, और हर por शहीद përparimin e xhamatit, për përparimin e के xhamatit, खून का por ne gjithashtu duhet të lutemi që Allahu i lartësuar duke i pranuar këto sakrifica, तरक्की को së shpejti të na tregojë edhe fitore të mëdha. बढ़ाने वाला हो। Lutuni edhe për të lënduarit जमात की तरक्की के लिए कुर्बानियां भी जरूरी हैं, लेकिन që Zoti u a dhënë shërim të shpejt. Do të përmend disa të dhëna të këtyre dëshmorëve. बात के नज़ारे भी जल्द दिखाए। Dëshmori i parë është i nderuar Saad Faruk Sahibi, 3-4 दफा i biri i Faruk Ahmed Kahlun Sahibit, i cili u martirizua më 19 tetor शुहदा në lagjen Baldia Town të qytetit Karachi. Ahmediati në fisin e tij kishte ardhur përmes stërgjyshit të tij, i cili फरूक अहमद कालों साहब nga fshati i tij deri në Kadian kishte shkuar në këmbë për të bërë bejtin. शहीद किया गया। Pastaj बल्दिया ata u transferuan në Leja, pastaj erdhën në Karachi edhe deri më tani jetojnë atje. Dëshmori Saad चक kishte lindur शहूर मुगलियां शाहपुरा के जरिए हुआ, जिन्होंने चक से kishte lindur më 5 tetor të vitit 1986 në Karachi, ये चले गए। फिर उसके u diplomua në inxhinierin elektronike, pastaj u mor me biznesin e babait. बाद हो गए। 3 ditë para martirizimit të tij, pra më 15 tetor, 5 dëshmori ishte martuar. कराची में पैदा हुए। Pra, इलेक्ट्रॉनिक pra me 15 tetor dëshmori u martua.
Pra ai mori statusin e dëshmorit 3 ditë pas martesës së tij. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ne jemi të Zotit e ai do të kthehemi. Ngjarja e martirizimit është që me datën 19 tetor, ditën e premte, dëshmori bashkë me babain e tij, i cili është presidenti i xhamatit të asaj lagje, dhe me disa njerëz të tjerë po ktheheshin në shtëpi pas faljes së xumas. Saadi ishte me motor, ndërsa babai i tij, Faruk sahibi, bashkë me krushkun e ri Nusret Mahmud sahibin, me djalin tjetër Hamad Faruk sahibin dhe me vllain e tij të madh Mensur sahibin dhe me burrin e motrës Ashraf sahibin, po ktheheshin në vetur. I ishin afruar shtëpisë, ndërkohë 2 njerëz të maskuar që gjithashtu ishin me motor e qelluan nga mbrapa me armë zjarri Saad Faruk sahibin. Saadi mori një plumb poshtë veshit të djathtë që e përshkoi fytyrën e tij. I përgjakur ai ra nga motori menjëherë. Pas këtij sulmi, sulmuesit e ndoqën autoveturën. Babai i tij që drejtonte makinën baban e tij, pra baban e Saadit që drejtonte makinën, e qelluan 5 plumba. 2 prej tyre ai mori në krahun e tij të djathtë, 2 në të majt dhe një tjetër në qafën e tij. Vllai i vogël i dëshmorit, Hamad Faruku, mori një plumb në ball, i cili ngeci, pra plumbi ngeci në pjesën e pasme të syrit. Vjeri i dëshmorit, Nusret Mahmud sahibi, që ishte në makinë, mori 3 plumba, një në qafë, një në kraharor dhe një në barkun e tij. Gjendja e vjerit, edhe pse është pak më mirë se sa ishte në ditën e sulmit, por ende nuk është jashtë rrezikut. Ai vazhdon të jetë në reanimacion. Edhe Ashraf sahibi, pra burri i hallës së dëshmorit, gjithashtu u lëndua, ndërsa 2 të tjerët mbetën të paplagosur. Kur ndozi ky sulm, atëherë babai i tij që voziste veturën dhe tashmë ishte i lënduar, gjatë vozitjes e pa djalin të rrezuar në rrugë, ai e ndaloi makinën, e mori djalin dhe e futi në veturë dhe edhe pse vetë ishte i lënduar keq, mbriti në spital. Por deri atëherë, ose në spital, djali i tij Saad kishte dhënë jetën. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Dëshmori kishte bërë vasiat, pra 1/10 e të ardhurave të tij jepte në rrugën e Zotit. Gjenazja e tij u fal në Rabwa. Ai ishte një djalosh shumë i dashur në fisin e tij. Nëna e tij tregon që çdo natë para se të flinim na vinte në dhomë, shtypte këmbët e mia dhe të babait të tij, na jepte çaje për të pirë, rregullonte klimën e kondicionerit dhe vetëm atëherë kërkonte leje. Ajo gjithashtu tha që djali i tyre i plotësonte të gjitha nivelet e bindjes ndaj prindërve. Deri në vdekjen e tij kurrë nuk na refuzoi për asgjë. As nuk u përgjigj me kundërshtim. Ai kishte shumë dëshirë të dhuronte gjak, qoftë në lagje apo në xhamat. Nëse dikush kishte nevojë për gjak, ai menjëherë bëhej gati për të dhuruar. Nëna e tij thotë, unë insistoja të mos dhuronte kaq shpesh, por ai thoshte, do të prishet ky gjak, moj nën, pse mos t'i vi në ndihmë dikujt. Motra e tij, doktoresh Sabah Faruk, thotë, përveç motër dhe vëlla, ne ishim si shok dhe shoqe. Saadi më donte shumë. Të gjithë më thoshin që vllai yt është ndryshe nga të tjerët. Edhe pse ishte më i vogël, por mua më trajtonte si fëmijë. Ishte shumë i lirë, shumë humanitar. Ai do të mbetet i gjallë jo vetëm në zemrat tona, por në zemrat e gjithkujt që e njihnin atë. Allahu e pranoft sakrificën e tij. Bashkëshortja e tij, e cila para martesës jetonte në Amerikë, thot, pas fejesës kur flisnim në telefon, shpesh Saadi më thoshte që lutem që unë të vdes dëshmor. Saadi ishte shumë i angazhuar edhe në aktivitetet e xhamatit. Në Khudamul Ahmadiyya, pra në organizatën e të rinjve të xhamatit, ai shërbeu për një kohë të gjatë. Qaidi, pra kryetari i të rinjve i Karachit, thot që Saadi kishte një virtyt që ishte shumë i spikatur, që ishte parullësia e tij. Çdo herë kur thosha diçka kok ulur, më thoshte vetëm po Qaid sahib, ashtu do të bëhet.
कहते हैं कि Çdo përgjegjësi i drejtohej me titullin e tij, nuk ja përmendte emrin. महसूस किया वो उनकी आज E kishte caktuar, Kaid Sahibi thotë, i kisha caktuar përgjegjës për një zonë ku kundërshtimi ndaj xhamatit ishte shumë i fortë. वो हमेशा सर झुकाकर नजरें नीची कर Por edhe pse i vogël, ai u tregua shumë trim. Punët i mbaronte me shumë vëmendje. Shpesh natën vonë më çonte mesazh e mbarova punën. Edhe unë i befasuar i thosha, kini kujdes sepse zona juaj është e rrezikshme. मगर इतनी कम उम्र I bënte edhe punët më të vështira. की बहादुरी और लगन Ishte के shumë साथ trim. अक्सर अपने स्पूर्द मजालिस का दौरा करते और मुकम्मल करते Fal atij kemi bërë mjaft punë në zonat edhe më të rrezikshme. कहता था कि आपका इलाका खतरनाक Babai i tij, që gjithashtu ishte shumë i lënduar, शहीद का जज्बा बेमिसाल था। kur ai मुश्किल हालात में उनकी वजह ishte në spital, të afërmit e tyre u përpoqën të mos i tregonin se Sadi kishte humbur jetën. Por ai tha, मुआवनत हासिल थी। unë e di që Sadi ra dëshmor, nuk pikullohem as pak nga vdekja e tij. Vetëm ma tregoni fytyrën e djalit tim dëshmor. भी जख्मी थे बड़े Ai ju afrua djalit इनको dhe e pusti në ballë dhe kështu i tha lam të mirë उन्होंने कहा मुझे पता है djalit कि të साथ tij शहीद dëshmor. हो चुका है Kur dëshmori मुझे उसकी शादी कम नहीं है बस मुझे मेरे शहीद बेटे का चेहरा दिखा दो और आप अपने शहीद बेटे के Pra, पास गए उसकी पेशानी kur dëshmori ka baba, nën, motër dhe vëlla të tillë, atëherë çfarë dëmi mund të shkaktojë armiku këtyre njerëzve? बात रख Edhe vjehri i dëshmorit gjithashtu është i lënduar dhe është në gjendje të rëndë shëndetësore. Ai kishte shkuar atje për ta martuar vajzën e tij. Allahu i dhënë shërim të shpejtë. ससुर जो हैं वो भी Dëshmori i dytë është i nderuar Beshir Ahmed Bhatti sahibi, ये अमेरिका से अपनी बेटी po nga ajo lagje, गए थे i cili ra dëshmor më 23 tetor. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. दूसरे शहीद हैं Gjyshi i tij Muhammad Akbar sahibi ishte bërë ahmedian në fisin e tij. Atëherë kishte shkuar një grup njerëzish në Kadian nga fshati i tij dhe gjithë ata kishin bërë bejt në dorën e Mesihut premtuar alayhis salam. Pas kthimit të tij, nëpërmjet atij grupi, shumë njerëz ishin bërë ahmedian në fshat. साहब की बैत Edhe njëri prej tyre ishte gjyshi i dëshmorit. उसने हज़रत मसीह मौद के हाथ पर बैत की Baballarët e tij vinë nga Bajori i Kashmirit. जिनमें से एक आप Ata jetuan një periudhë edhe në Nasirabad të Sindit. Do t'i tregoj ngjarjen e tij të martirizimit, pra të Beshir sahibit. Ai ishte në dyqanin e tij në lagjen Baldia Town, सिंध में नासर afërsisht në orën 9 të mbrëmjes. Ndërkohë dy të panjohur erdhën në motor. Njëri prej tyre e qelloi Beshir sahibin me 3 plumba, një në qaf dhe një në krahëror. Ai menjëherë u qua në spital, por gjatë rrugës ai जिनमें से एक humbi jetën. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai ishte 67 vjeç, kishte lindur në Kashmir, ishte i pashkolluar, punonte punë të vështira. Në vitin 84 kishte ardhur në Kerachi, कश्मीर में इनकी punoi në fabrika të ndryshme, पढ़ थे ngjitur me shtëpinë kishte hapur një dyqan të vogël ushqimesh. Fëmijët i riti shumë mirë. Një nip i tij, Imran Nasir, vitin e kaluar u regjistrua pra hyri në fakultetin e xhamatit për të bërë misionar i fesë. Para se të nise, ai i dha këshilla për fen. औलाद की तबीयत बड़ी आसान में Bashkëpunonte maksimalisht me sistemin e xhamatit. Ishte i krezur në dashurinë ndaj kalifatit. Ai la pas bashkëshorten, 2 djem dhe 3 vajza. Allahu i mbrojë të gjithë ata. निजाम जमात से मुकम्मल ताउन Dëshmori i tretë është Dr. Raja Abdul Hamid Khan sahibi, i biri किया हुआ था i Raja Abdul Aziz Khan sahibit. Në vitin 94, një dietar i xhamatit Muhammad Raza Bismil sahibi, i cili njihet për përpjekjet e tij për tabligh, kontaktoi baban e dëshmorit. शहादत U zhvilluan disa takime pyetje përgjigjesh. Pas këtyre takimeve, më së pari Dr. Raja Abdul Hamid Khan sahibi, pra dëshmori, u antarësua në xhamat në vitin 1994. बुजुर्ग हैं Pas pak kohe edhe prindërit e tij u bën ahmedian. Baballarët e tij vinë nga një fis afgan që quhet Yusuf Zey. सबसे पहले डॉक्टर राजा अब्दुल हमीद खान साहब शहीद Gjyshi i tij ishte sekretari kryesor i Nawabit të qytetit Hyderabad të Indis. Dëshmori kishte lindur në vitin और वालदा साहब 72 në Karachi. शहीद मरहूम के आबा अजदाद का ताल्लुक Shkollën e mesme e kreu në lagjen Baldia Town, aty ku banonte. Pastaj u regjistrua në ushtrinë marine. खान साहब जिनके नाम पर Ai njihet si doktor sepse punonte bashk
në klinikën e babait të tij. Pra, vetë nuk ishte doktor, por njihe si doktor. Kur kthehe nga puna, qëndronte në klinikën e babait. Me 23 tetor, para orës 9 të mbrëmjes, erdhën 2 të panjohur në motor. Pra, erdhën 2 të panjohur me motor, njëri prej tyre hyri në klinik dhe e qelloi me pistolet. Ai mori 3 plumba, një e preku në faqen e djathtë, i cili doli nga pjesa e sipërme të faqes. Një tjetër e mori poshtë mjekrës, ndërsa plumbin e tretë e mori në dorë, që e përshkoi edhe mesin, edhe dorën edhe mesin e tij. Për shkak të këtyre plumbave, ai menjëherë ra dëshmor. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Dëshmori edhe pse vonë ishte bërë ahmedian, pra në 94-ën, por ishte mjaft i angazhuar në shërbimet e xhamatit. Sekretari i përhapjes së misionit ka qenë sekretar i përhapjes së misionit të xhamatit, ka qenë edhe sekretari i terbiatit, pra të reformimit të ahmedianëve, ka qenë shumë dashamirës, gjithnjë buzëqeshte, fliste ngadalë. Gruaja e tij thot, dëshmori ishte një bashkëshort shumë i butë, e donte shumë shërbimin ndaj fesë, ndaj kalifatit. Ditët e fundit, për shkak të martirizimeve, ahmedianët ishin të shqetësuar dhe një ditë para se të jepte jetën, më tha, disa familje po largohen nga kjo lagje, por kjo nuk është mirë. Kështu armiku do të forcohet edhe më shumë. Edhe kujton që ja doli, pra ai bashkëshortja thot, ai u emocionua dhe tha, por unë nuk friksohem. Unë kam dëshirë që edhe unë të martirizohem në rrugën e Zotit. Pastaj më pyeti mua, mos po friksohesh edhe ti? Jo, as pak, i thash. Unë dua vdekjen e dëshmorit edhe për ty, edhe për mua. Bashkëshortja e tij gjithashtu shkruan që ajo ka 3 vajza të vogla dhe lutuni që Zoti t'i mbrojë ato dhe t'u sigurojë një të ardhme të bekuar. Allahu i mbrojë. Allahu i mbrojë gjithë ata. Dëshmori i 4 është Riaz Ahmed Basra sahibi, i cili ra dëshmor më 18 tetor të këtij viti. Gjyshi i tij ishte nga familja e një sahabiu, pra të Mesihut premtuar alayhis salam. Dëshmori lindi në Ghatjala Kalan. Në vendin ku jetonin ata, disa njerëz kishin armiqësi me familjen e tij. Se pari ja vran vllan e madh dhe por Riaz Ahmed sahibi, pra dëshmori vet, drejt për drejt nuk ishte lidhur me këtë armiqësi, por për shkak se ai ishte shumë aktiv në punët e xhamatit dhe njihe në gjithë zonën se ishte ahmedian i përkushtuar, ndaj njerëzit ishin shumë kundër tij. Sidomos hoxhallarët flisnin rënd kundër tij. Dhe tani që kishin ardhur hoxhallar të rinj atje, ata ndezën një flak armiqësie kundër tij. Në fakt ata i nxitën armiq ta qellonin edhe atë, sepse u thanë që nëse e vrisni nuk do t'i pyes njeri, sepse mund të thoni që ishte ahmedian, prandaj e vram. Pra, më 18 tetor pas namazit të yatsis, ai pak kohë qëndroi me disa ahmedian që shërbenin si roje të xhamia. Pastaj po kthehej në shtëpi, ndërkohë disa të panjohur e kapën në rrugë dhe e qelluan me armë zjarri dhe ai pësoi vdekjen e menjëhershme. Ishte shumë aktiv në punët e xhamatit. Për 4 vite ka qenë kaid, pra kryetar i të rinjve ahmedian. Për 6 vite ka qenë sekretar i brendshëm i xhamatit në Ghatjalia dhe deri në vdekje vazhdonte të shërbente në këtë detyrë. Punoi në poste të ndryshme të Ansarullahut, pra të organizatës ahmedianëve të moshuar. Kishte shumë sedër ndaj xhamatit. Niveli i tij i bindjes ndaj sistemit të xhamatit ka qenë shembullor. Kalifatin e donte shumë, ishte njëri me shumë patos. Allahu ja ngrit nivelet.
Përveç gjanazeve të këtyre dëshmorëve, do të udhëheq edhe 2 gjanaze të tjera pas xumas, do t'ju tregoj shkurtimisht disa të dhëna edhe të atyre. Njëri prej tyre është i nderuar Abdurrahman El Jawali sahibi nga Arabia Saudite. Ishte antar i ri i xhamatit, ndroi jetë më 9 tetor nga një infarkt i zemrës. Ishte 47 vjeç, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Në vitin 2010 kishte marrë pjesë në Gjeltësaranën e Anglisë. Ishte shumë njeri i qetë, i menduar, fuqimisht besonte në përparimin e xhamatit. Thoshte që mesazhi i Mesiut të premtuar alayhis salam po përhapet me shpejtësi në Arabinë Saudite dhe vetëm Ahmediati është shpresa e tyre e fundit. Që nga fëmiria ai rinte në kërkim të së vërtetës, në jetë ai u përball me ngjarje të ndryshme interesante. Më në fund ai u bë Ahmedian dhe ishte një Ahmedian shumë i fortë. Çdo kujt i jepte mesazh, pra mesazh të xhamatit, qoftë atij që vinte në shtëpi, qoftë atij që takonte jashtë. Nga 2 vitet e fundit thoshte që më nuk kemi nevojë të bëjmë tabligh, pra të përhapim xhamatin kështu me mision. Thoshte sepse të gjithë këta e njohin shumë mirë xhamatin Ahmedia, por vetëm nuk kanë guxim ta pranojnë. Prandaj çështjen e tyre t'ia lëm Zotit. Edhe këtu, kur kishte ardhur në vitin 2010, tregoi një përkushtim të jashtëzakonshëm rreth tij. Një tjetër Ahmedian i Arabisë Saudite, i cili gjithashtu është antar i ri i xhamatit, shkruan: "Vllai ynë Abdurrahmani nuk kishte ndonjë sëmundje, ndroi jetë papritmas me një infarkt në zemër. Ne dëshmojmë që ai ishte shumë i dashur në shoqërinë e tij, ishte me virtyte të shkëlqyera, gjithnjë rinte i angazhuar në namaze e në dërgimin e salavateve ndaj të dërguarit Allahu sallallahu alaihi wasallam. Botën e kujtonte si hiç, ndihmonte të varfrit, jepte sadaka, sidomos pas betit. Ai sikur u shkuput krejtësisht nga bota." Gjenazja e dytë është e të nderuarit Izzat Abdus Sami sahib, egjiptian, që ishte babai i Muhammad Jelal sahibit dhe Khalid Aziz sahibit. Ai ndroi jetë më 11 tetor. Djali i tij Khalid Aziz sahibi shkruan: "Babai im Izzat Abdus Sami ndroi jetë më 11 tetor. Fillimisht prindërit e mi e kundërshtonin xhamatin, por kur bëheshin debate midis meje dhe midis vllait tim, që ishte kundërshtar i ashpër i xhamatit, prindërit e mi na dëgjonin. Pastaj një ditë më thanë: edhe ne të dy jemi musliman si ti, por nuk shohim se ka nevojë të bëjmë bejt." Në vitin 2009, babait ju thye kocka e shpatullës. Atëherë ai qëndroi për një kohë në shtëpinë time. Gjatë kësaj periudhe ai vazhdimisht ndoqi MTN, pra kanalin e xhamatit që është në gjuhën arabe. Edhe u njoh me ahmedianët që më vinin në shtëpi. Në këtë mënyrë ai u bind dhe vetë në vitin 2010 bëri bejt për t'u antarësuar në xhamat. Ai ishte një njeri shpirtëror, ishte shumë i rregullt në namaz, edhe në tahajjud ishte shumë i rregullt. Fëmijët i ushqeu gjithnjë me riskun halal dhe u mësoi ndjekjen e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe që ata të kenë dashuri ndaj profetit. Haxhin e parë kam bërë në 98-ën bashkë me baban, atëherë me bekimin e Zotit kam qenë ahmedian. Allahu a ngrit nivelet në xhenet të gjithë këtyre që ndruan jetë dhe dëshirat e tyre të pastra që kishin ndaj kombeve dhe ndaj bashkëkombësve të tyre. Zoti ua plotësoft. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله
عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.